Unë nuk mund them që jam mosh e mesme, po e kam kalu i çikë, se kam nipat ka 15-16 vjeça. Por problemi është se duhen krahasu të dy kohët. Në kohën tonë. Po le të ikë koha juaj, mbaroi, tjetër. Jo, e kam fjalën që martesa ka qenë e shenjtë. Po. Pastaj, pjesa më e madhe Ardo ka qenë e lumtur sepse nuk kanë shku femnat mas lekut, kemi qenë gjithë isoj, kupton? A, duhet me qenë isoj? Po isoj, kemi qenë, një shkollë e ka pas gjithkush, a kupton? Pra, ndërsa, problemi që ka te leku? Sot po, është kthy në biznes. Ah, Pse? Sepse femrat rrinë e presin, kush është i pasur, kush ka X5-ën, e tjera, sa shpia ka, edhe i gjujnë to, i gjujnë këto raste. Pra ti thua është më mirë të martohesh me një bujk se sa me një kush ka X5? Jo, po jo, po domethënë, në qoftë se nisesh nga pasuria, atëherë ajo nuk është dashuri. Jo, mos Unë e kam shumë qejf marte. Ajo niset nga dashuria, jo. Ose ma, ajo niset ndoshta nga dashuria, po pati edhe pasuri, nuk ç'të keq ka. A, në qoftë se janë të dyja dakord.